Cilat janë pritjet nga samiti i liderëve të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor? Po është ky samit e të rëndësishëm marë parasysh kontekstin geostrategjik dhe agresionin rus në Ukrainë, ku bashkimi evropian ringjalli ambicjet për pranimin e shteteve të Ballkanit Perëndimor në familjen evropiane pas gati dy dekadash të asaj që quhej lodhja dhe mosgatishmëri që të pranohen shtetet e reja. Në këtë kontekst është edhe fakti se pas dy dekada kur ky samit ishte mbajtur vetëm periodikisht, praktikisht vetëm dy herë në 20 vjet, nga viti 2020 ky samit mbahet një herë në vit dhe ka fuqinë e vet sepse konfirmohet edhe një herë gatishmëria e Ballkanit Perëndimor e Bashkimit Evropian që të pranojë Ballkanin Perëndimor. Natyrisht ka edhe tema të pakëndshme në diskutimet që po mbahen në mes të 27 liderëve të BE-s dhe 6 liderëve të shteteve të rajonit, përfshirë këtu edhe që është procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, si që është më neuralgjike që konsiderohet këtu në Bruxelles, zgjidhja të së cilës do të qetësonte të gjitha rrethanat në rajon. Në këtë kontekst do miratohet në fund të takimit edhe deklarata e përbashkët e liderëve evropian, me anë të së cilës do të ftohen Prishtina dhe Beogradi që në frym të kompromisit të qasen proceset të dialogut dhe të punojnë drejt arritjes së marrëveshjes gjithëpërfshirëse. Gjithashtu do të ftohen si Kosova, ashtu edhe Serbia që të përmbahen nga veprimet apo prononcimet përqarse të cilat nuk e ndihmojnë klimën e dialogut. Elementi më i veçantë në deklaratën përfundimtare i referohet jo Kosovës, por Serbisë dhe ftesës së qartë dhe të prerë të liderve të Bashkimit Evropian që të vendosin sanksione kundër Rusisë dhe të punojnë drejt shmangjes, drejt parandalimit të shmangjes të tyre. Pikrisht këtu qëndron problemi nëse të gjitha shtetet e Ballkanit do të përshtaten me këtë deklaratë, sepse është deklaratë që e miratojnë liderët, mirë po pritet nga shtetet e rajonit që të përshtaten deri më tani, 5 shtete kanë konfirmuar përshtatjen, i vetmi shtet që ka problem me tekstin e kësaj deklarate, Serbia, akoma nuk e ka konfirmuar dhe pritet në fund të takimit të shihet nëse do t'i bashkangjitet kësaj. Si pas zyrtarëve evropian, përshtatja nuk është në detyrim i shteteve, mirë po, mos përshtatja dërgon sinjale negative në Bruxelles rreth orientimit geostrategjik të shtetit përkatës dhe vën në pikpyetje nëse ai shtet në fjalë i ndan vlerat e përbashkëta evropiane. Faleminderit për këto informacione, Gjeraqina.